Unë sot 56 vjet e kom ngrit flamurin në shtëpi. Në barë. Edhe mbajnë me. Kosova është djep i shqiptarizimit. Urime festa në ndohë. Kjo në skenë botërore s'ka ndohë. Se po më bërtaj më vaj. Jam këtu me zonjën më të mirë të qytetit. A kena thonë mos me kesh? Okej. Jena me zonjën më të mirë të qytetit, e cila sot do na rrofen qysh ka qenë 28 nëntori sot, me çfarë ndjenje po festohet. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Urime, unë jam Advije Morina, nga Peja. Nga Peja. E martume në Prishtinë. Qysh ka qenë 28 nëntori përpara dhe tash? 28 nëntori çdo herë ne kemi festu 28 nëntorin. 28 nëntori kur është bo, njerëz që kanë qenë për ndjekun politik, Serbia ka marrë çdo herë një natë dy natë në përburgje. Unë sot 56 vjet e kom ngrit flamurin në shtëpi, në barë. Aty, edhe kur erdë baba tha, bab, ku e me çka mi mbrojt? Apo kupton tash se flamuri duhet më mbrojt? Tha me çka bab mi mbrojt flamuri? Unë çka po di, çka disha unë atëre re isha, edhe kom bledh 30 veta. 30 vet e kemi festu 28 nëntori. Çdo vjet o festu 28 nëntori. Tash nuk o festu publikisht, po o festu në për shtëpia shqiptare. Edhe sot fatbarësisht na thojmë që shumë gjatë është. Po shekujt edhe 100 vjeçat me një faqe i përfshin 5 shekuj mundesh me shkru. Do më thonë, na kemi arrit diçka e papar, që edhe që kanë vepru njerëz, janë burgos se kanë mendu që kanë me mbrit, kanë me arrit. Fatbarësisht edhe faktorin ndërkombëtar, na u ka gjinë momente duhun, po kanë punu atë vetartë për çdo ditë. Në përkrejt skenat ndërkombëtare. Me Amerikë, shoqata Vatra për shembull, aty e ka formu Nolje, Konica e këta, edhe ajo ka kontributin e madh e këto, se 12-in me pas aleat nuk ishte coptu trojet shqiptare në 5 shtete. Se kur kush, ti mëne, kur ardh puna, kur shpall Greqia, shtet që shqiptarët e kanë shpall, atëherë ty nuk ka llogarit më shqiptar që ka. Në histori, nuk kanë llogarit muslimanët kanë thonë. Apo kupton? Po veprimtaria pune e popullit, do me thonë. Po prapë e kemi pas një fat të madh, jo si jahudit. Jahudit kanë qenë jashtë trojeve të veta. Ana këtu kemi qëndru. Edhe mbajnë me. Kosova është djep i shqiptarizimit. Urime festa në ndorit. Faleminderit, diçka edhe një pyetje po du më ta bë. Ti je një zonë që e ke ngrit flamurin tanë qysh e re, e ke ngrit në borin tanë. Po veç unë jam le në burg. Na jena familje endesheista. Kështu që i pi që jam le unë me flamurin ko. Okej. Po, 28 nëntori është ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari. Adem Jashari është hero botëror, jo veç i joni. Kjo në skenë botërore s'ka ndohë, se po më bërtaj më vaj. So vjeçare je? So e mirë je? Si lo? Qka të vërqapi? O, ta zemrën, mësë shqipta, t'lutna. Adem Jashari, o, ta zemrën. O, zot, më falë. Halal i koft aty në që asë një nuk dhe vijun. Qëndrun stoj. Se edhe njerë që jënë konë atë dëtar ka në familje Skënderi Beteri këta qëndrun stoj. Hajde kalofshit mirë. O, zemrë, më më falë që të qëtësova. Jo, kjo me emocionat. E vërtet, më falë. 70 i kom kalu bu. O ta zemrën, jetosh edhe 100 vjet tjera. E ju të dashur miq, rini me neve, sepse një zonjë plus 70 vjeçare dhe shumë emocion, me lot në sy na flet për e cila ka lind edhe në burg, kur familja vet ishte e burgosur, dhe sot ajo flet me shumë emocion për komandantin legjendar Adem Jasharin dhe për lirinë dhe për 28 nëntorin.